Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë një komandë të re e cila quhet Komanda Alter. Kjo komandë na lejon që të kryejmë një sër veprimesh të caktuara kryesisht që lidhen me strukturën e një tabele ose kolonat e asaj tabele. Do të shikojmë të gjitha këto veprime një nga një. Mirë po struktura e një query që përmban komandën alter duket si në tekstin në të verdh. Pra, fillimisht vendosim emrin e komandës, më pas vendosim table, më pas vendosim emrin e tabeles dhe në fund vendosim action ose veprimin që duam të kryejmë. Le të shikojmë veprimin e parë, shtimi i një kolone. Po ta shikoni në ekran kemi disa skripte të cilat na lejojnë që të krijojmë një tabelë të thjeshtë me 3 kolona që ka ID-n, emrin dhe mbiemrin e një personit. Kemi insertuar disa vlera në këtë tabelë dhe në fund kemi selektuar të gjitha vlerat nga tabela përkatëse. Le ta ekzekutojmë skriptin. Do të shikoni pra që janë insertuar 3 rekorde. Në një moment të dytë na vjen një kërkesë që ne duam të ruajmë gjithashtu moshën e secilit person në këtë tabelë. Për të shtuar një kolon të re në këtë tabelë, ne mund të shkruajmë alter, table, people, add column. Më pas japim emrin që në rastin ton është age, tipin e kësaj kolone që në rastin ton do të jetë tipit integer, dhe në fund ne mund të vendosim atributet e tjera të cilat përcaktojnë strukturën e kësaj kolone. Për shembull, ne mund të themi që kjo kolonë nuk duhet të jetë null, që të ketë një vlerë paraprake të paracaktuar, për shembull le të themi vlerën 0 e tjerë e tjerë. Në qoftë se ne vendosim që kjo kolonë mos të jetë null, do të kemi një problem. Le të tentojmë të ekzekutojmë skriptin. Do të marrim një error i cili nuk na lejon që të shtojmë këtë kolonë. Arsyeja është sepse në qoftë se ne nuk e lejojmë që kjo kolonë të ketë vlera null, do të thotë që databaza nuk është në gjendje të përcaktoj se çfarë vlerash ne duam të insertojmë për qelizat e sapo krijuara. Dhe në situatë të tillë, ose mund të përcaktojmë një vlerë default, ose duhet të lejojmë që kjo kolonë të përmbajë vlera null. Për momentin, unë po e lejoj që të përmbaj vlera null. Me pak fjalë heqim pjesën not null. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që tashmë ekzekutohet me sukses, bëjmë një select dhe do shikoni që kolona e fundit është shtuar dhe qelizat përkatëse kanë marrë vlerën null siç shikoni në ekran. Por si që thash më parë, nëse dëshironi të jepni një vlerë default, paraprake ju mund ta bëni një gjë të tillë. Për shembull, nëse dëshironi të jepni një vlerë 0, mund ta bëni një gjë të tillë duke përdorur formën e këtij query-t. Pra le ta shikojmë edhe një herë. Kemi thënë alter, table, ndrysho tabelen, people, pra që quhet people, add column, shto kolon, age, që është emri i kolonës, e tipit integer dhe në fund kemi thënë që të ketë vlerën default ose të paracaktuar 0. Kjo është mënyra se si ne mund të shtojmë një kolon të re. Le të kalojmë tek veprimi i dytë. Veprimi i dytë është fshirja e një kolone. Në po të njëjtën formë mund të bëjmë fshirjen e një kolone ekzistuese. Por duhet të kemi shumë kujdes sepse në momentin që kolona është fshirë, ne mund të humbasim të dhëna. Pra çdo qelizë që është në atë kolonë do të fshihet përfundimisht. Le ta shikojmë se si ne mund ta fshijmë një kolonë. Përsëri themi alter table, people, tashmë nuk themi add, kuptohet edhe nga vetë veprimi, por themi drop column dhe japim emrin, në rastin ton po fshim kolonën e sapo shtuar dhe kjo është e gjitha. Në qoftë se ekzekutojmë tashmë këtë skript, do shikoni që është ekzekutuar me sukses dhe në momentin që bëjmë një select mbi këtë tabel, do shikoni që nuk e kemi me kolonën e quajtur age. Le të shikojmë veprimin e radhës. Veprimi i radhës është ndryshimi i tipit të një kolone. Le të shikojmë riemërtimin më parë sepse ka më sens dhe më pas kthehemi tek ndryshimi i tipit. Në qoftë se ne dëshirojmë të riemërtojmë një kolon, mund ta bëjmë një gjë të tillë, në vend që të përdorim fjalën kyçe drop, tashmë ne mund të themi rename
dhe le të bëjmë rename kolonën ID dhe zëvendësojmë me një emër tjetër që unë po e quaj person ID. Pra kemi thënë ndrysho tabelën people, bëj rename ose riemër të kolonën e quajtur ID në kolonën e quajtur person ID. Në qoftë se ekzekutoni këtë skript, do shikoni që ekzekutohet me sukses dhe në qoftë se tashmë bëjmë një select përsëri me të njëjtën logjik, ne do shikojmë që kolona e parë është riemërtuar. Le të kalojmë tani tek veprimi i radhës. Pra ndryshimi i tipit të një kolone, çfarë duhet të them me këtë? Me ndryshimin e tipit të një kolone nënkuptojmë disa veprime të vogla, të cilat ne mund t'i kryejmë në lidhje me një kolonë, të cilat na ndihmojnë në raste të veçanta. Për shembull, le të themi që ne duam të zmallojmë ose të rrisim mallsinë e kolonës name nga 100 karaktere në 200 karaktere, sepse 100 karaktere nuk është mjaftueshëm. Në rastin tonë është mjaftueshëm, por supozojmë që kemi raste të tilla ku ne në fakt na kërkohet ndryshimi i mallësisë së një kolone. Në këtë situatë themi alter table people dhe në vend që të vendosim rename, vendosim alter column, pra ndrysho tabelën people, ndrysho kolonën dhe vendosim emrin e kolonës që në rastin ton është name dhe më pas përcaktojmë veprimin. Për Postgres, për të ndryshuar tipin, duhet të themi type dhe përcaktojmë tipin. Pra themi varchar dhe vendosim 200. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do të shikoni që ekzekutohet me sukses. Dhe për ta vërtetuar një gjë të tillë, bëjmë refresh tek tables dhe po të zgjerojmë kolonat e kësaj tabele, do të shikoni që kolona name e ka mallsinë 200 karaktere. Mund të bëjmë të njëjtën gjë në krah të kundërt, pra të zvoglojmë mallsinë e kësaj kolone. Çfarë ndodh nëse ne tentojmë të zvoglojmë mallsinë e një kolone në një vlerë shumë të vogël? Për shembull, le të themi në vlerën 2. Në qoftë se vendosim në vend të vlerës 100 vlerën 2, do të shikoni që kemi një error. Dhe ky error do të thotë që kemi qeliza në këtë kolonë të cilat kanë gjatësi më të madhe se sa 2 karaktere dhe si rezultat ne nuk mund ta zvoglojmë mallsinë e kësaj kolone në 2 karaktere. Pra gjithmonë kur kemi përplasje të tilla, ne duhet të marrim masa se çfarë duam të bëjmë me këto qeliza. Por ky është përtej tutorialit të sotëm, kështu që për momentin nuk do zgjerohemi tutje. Le të shikojmë se çfarë mund të alternojmë ose ndryshojmë tjetër mbi një kolonë. Ne mund të vendosim dhe një vlerë të parapërcaktuar ose vlerë default. Dhe për të bërë një gjë të tillë mjafton të themi alter table people, alter column dhe përcaktojmë se çfarë kolone duam të vendosim një vlerë të parapërcaktuar dhe për momentin po vendosim një vlerë të çfarëdoshme për kolonën name sa për të ilustruar këtë si shembull. Dhe themi set default, pra vendos default ose vlerë default dhe më pas përcaktojmë se çfarë vlerë default ne duam që të vendosim. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do të shikoni që ekzekutohet me sukses. Për ta vërtetuar që vlera default funksionon, le të shtojmë një vlerë tjetër dhe në vend që të vendosi një emër, tashmë do vendosi fjalën kyçe default. Në qoftë se ekzekutoj skriptin, ekzekutohet me sukses dhe do të shikoni që rekordi 4 tek qeliza që i përket kolonës name ka vlerën test, pra pikërisht vlera default që ne kemi përcaktuar në queryn aktual. Në të njëjtën formë, ne mund ta heqim vlerën default, në vend që të vendosim set, tashmë themi drop. Duhet të heqim dhe vlerën default dhe ekzekutohet me sukses. Pra kemi thënë alterno tabelën people, alterno kolonën name, heq vlerën default. Duke përdorur të njëjtën formë, ne mund të përcaktojmë që një kolonë mos të përmbajë vlera null. Për shembull, duam që kolona name të mos ketë vlera null. Ne në fakt e kemi specifikuar që kjo kolonë nuk është null, por në qoftë se mund të përmbajë vlera null, ne mund ta përcaktojmë atë si not null. Dhe si mund ta bëjmë një gjë të tillë? Themi set not null. Pra po ta shikoni
skripti është ekzekutuar me sukses dhe kemi përcaktuar që kolona name të mos përmbaj vlera null. Në po të njëjtën formë ne mund ta bëjmë drop not null dhe kjo automatikisht bën që kolona name të përmbaj vlera null. Le të shikojmë komandat. Pra kemi parë shtimin e një kolone, fshirjen e një kolone, ndryshimin e tipit të një kolone, të gjitha veprimet që pam së fundmi, riemërtimin e një kolone, vendosja e një vlere paraprake për një kolon, që sapo e pam sërish. Kemi shtimin e një shtrëngimi për një kolon ose ndryshe shtimin e constraints. Në po të njëjtën formë ne mund të shtojmë constraints për kolona ekzistuese, le të shikojmë me ndonjë shembull konkret. Fillimisht, le të përcaktojmë që kolona name të mos përmbaj vlera null dhe le të shtojmë një kolon tjetër e cila përmban moshën e secilit person, themi add column, vendosim emrin, themi integer, vendosim një vlerë default njësh, ekzekutojmë skriptin. Në qoftë se bëjmë një select, do të shikoni që shtuar kolona age me vlera default njësh. Tashmë duam që kolonës age të shtojmë një constraint, po them në rastin tonë të shtojmë një check constraint. Dhe themi alter table people add constraint, japim një emër, po them age check constraint, një emër të çfarëdoshëm, dhe përcaktojmë tipin e constraintit, që do jetë check constraint dhe vendosim kushtet, pra duam që kolona age të jetë më e madhe se sa 0 and age të jetë më e vogël se sa 120. Ekzekutojmë skriptin dhe do shikoni që ekzekutohet me sukses. Pra, dhe njëherë çfarë kemi bërë? Kemi alternuar tabelën e quajtur people, kemi shtuar një constraint duke përdorur fjalën kyçe add constraint, i japim një emër të çfarëdoshëm, më pas përcaktojmë tipin e constraintit dhe të gjitha rregullat e atij constrainti. Nëse është check constraint, normalisht do vendosim kushtet brenda klapave, nëse është një constraint tjetër, do të vendosim kushtet përkatëse. Le të vazhdojmë me veprimin e rrallës, që është riemërtimi i një tabele. Në qoftë se ne dëshirojmë të riemërtojmë një tabelë të caktuar, përsëri mund të përdorim Komandën Alter dhe themi alter table people, për shembull, dhe themi rename to new people. Një emër të çfarëdoshëm. Dhe nëse bëni një select mbi people, do shikoni që kjo tabelë nuk ekziston, mirë po nëse bëni një select mbi emrin e ri, do të shikoni që tabela me emrin new people ekziston dhe ka vlera brenda. Madje nëse bëjmë një refresh këtu, do të shikoni të njëjtën gjë, pra që emri i kësaj kolonës është updetuar. Këto janë veprimet të cilat ne mund të kryejmë duke përdorur Komandën Alter. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.